Pavarësisht se keni një administrat publike me 183.000 punonjës, me gjithë kapacitetit për të bërë më të mirën, po them, për ekonomin, për çdo fush tjetër, ju keni zgjedh që asetet kombëtare, ju keni zgjedh që trashëgiminë kulturore ta menaxhoni nga privati. Dua të përfitoj nga ky rast për të sjellë në vëmendje rrëzimin dhe mos dekretimin nga presidenti, kthimin në parlament të koncensionit të Butrindit. Është e rëndësishme të kuptoni që keni një shans të dhënë nga presidenti i Republikës për të mos bërë shkeljet kushtetutës, për të mos shkelur ligjin, për të arritur të aktheni atë turp që bët duke votuar një marveshje që jep koncesion Butrindin, të aktheni në favorin tuaj dhe të bashkohemi për të ngritur një komision të posaçëm për menaxhimin e Butrindit dhe të gjejmë formën më të mirë që garanton administrimin e kësaj pasurie botërore. Ajo që keni bërë me koncesionin e Butrindit nuk është gjë tjetër vetëm shkelje të ligjeve të kushtetutës, të rregullave të këtij vendi. Që nga shpallja partner strategjik nga një organ i cili është një organ që nuk ka asnjë kompetencë për të shpallur partner strategjik, si Këshilli Kombëtar i Pasurive Kulturore, dhe ka shpallë partner strategjik a ADF-n duke mos e pasur në kompetencat e veta ligjore mundësin për të shpallur partner strategjik. Që këtu bie gjithë ngrehina, sepse supozon që ti të japësh një koncesion të tillë, duhet të kesh një partner strategjik. Ndërkohë që ju kemi thënë që është në shkelje të kushtetutës, sepse kushtetuta thotë që marrveshjet ndërkombëtare janë në hierarki më lartë se sa çdo ligj tjetër. Dhe keni shkel konventën e Parisit që thotë duhet jetë shteti garant për mbrojtjen e pasurisë kulturore dhe për ruajtjen e saj për brezat e ardhshëm. Pavarësisht se në çdo komision ja u tha me fakte dhe me prova, nuk u tërhoqët nga projekti juaj, nuk ndryshuat asnjë gërm asaj kontrate koncesionare ku i hishni çdo të drejtë shtetit, çdo të drejtë organeve shtetërore për të monitoruar dhe për të kontrolluar dhe për të audituar, siç ishte kontrolli i lartë i shtetit, ju e latë të pandryshuar. E latë ashtu siç ishte, pavarësisht gjithë diskutimeve dhe pavarësisht fakteve që ju vinin përballë me prova se si po shkelnit ligjet e vendit dhe kushtetutën e vendit. Në qoftë se do të vazhdoni me të njëjtën kokëforci, sepse keni 71 votat marë edhe nga kjo administrata publike që e përdorët për fushat, atëhere do t'jeni detyruar që kjo marrëveshje të rrëzohet nga gjykata kushtetuese dhe do t'jetë edhe më keq për atë që ju përfaqësoni, por edhe për procesin, sepse do të zgjasni një proces i cili në fund do t'ju tregoj ashtu siç jeni shkelës të kushtetutës. Reflektoni të bëjmë një punë të përbashkët për hir të pasurisë kombëtare, të ri të identitetit shqiptar, të historisë shqiptare dhe të arrim në një produkt që i shërben trashëgiminisë kulturore. Unë kam depozituar nismën për ndryshime në ligjin për trashëgiminë kulturore, jo për të hequr mundësin privatve që t'jenë donator, për kundrazi, të jenë dhe të jenë të shumë, por për t'i dhënë gjithmonë mundësin shtetit që të jetë kontrollues dhe faktor kryesor në administrimin e pasurisë kulturore. Jo si në rastin e tanishëm, ku kemi vetëm një përfaqësues ministren e kulturës si funksion dhe 4 persona privat të cilët janë aty dhe nuk përfaqësojnë asgjë në lidhje me shtetin shqiptar.